Në natën e 4 të festivalin bashkëshqiptar të teatrit që pëmbajt në Gjirokastër, u ngjitën në skenë aktorët e teatrit të Vlorës me shfaqjen Darka e të Marve, një komedi që mban autorsinë e dramaturgut francez Francis Weber. Ju shfaqi solli në Gjirokastër edhe aktorin e mirënjohur Bujarë Sjeri, i cili u bashkua kësaj trupe pas afro 20 vitesh, siç shprehet regjizori Roland Minga. Është kënaqësi gjithmonë të marrësh pjesë nëpër festivale sepse çdo artist ndjen ato vibrimet e skenës dhe të konkurimit. Në fund i ballafaqohet jo vetëm me publikun, i cili Gjirokastër për të së vërtetës është një publik i mrekullueshëm, i cili ne na ka pritur vazhdimisht me duart rokitje dhe me ovacione, jo vetëm këtë herë, por si këtë herë, mua sigurisht më ka lënë mbresa të veçanta. Është një shfaqje që le të themi preston për humor, duke patur situata të këndshme, jo situata të egzagjeruara, janë situata të cilat rrjedhin nga elementet e ngjarjes. Kështu që në këtë drejtim them që shfaqja procedon me kulturë dhe dhe aktorët i vënë në një pozicion komod dhe organik në komportimin në skenë me njëri tjetrin, në raport me dramën, por në raport edhe me spektatorin. Ka qenë kënaqësit puna jam me Bujarin, është era e disa që unë punoj me të, por kisha gati 15 vjetë me Bujarin që nuk punoj edhe vetë Bujarin mungon dhe prej 15 vjetës. Në një farë mënyre, gjithë ansambli është vërtitur rreth kësaj, por jo me sensin e keq të protagonizmit. Secili ka mbajtur peshën e vet dhe mua m'pëlqen të vësh faqe të tilla ku secili ka peshën e vet, karakteret të krijuara nga Street Mama i përsëri, nga Artan Islami, nga Algion Alga, nga Margen Caushi, nga Matilda Abduli, të cilët unë i falenderoj pafund, pavarësisht se kemi një regjizor duke qenë për ditë me ta, asnjëherë nuk i falenderoj sa duhet aktorët. Megjithatë mua më dha një kënaqësi të jashtëzakonshme, mbështetur pastaj me skenografinë e Drinisheut, një nga skenografët e rinj në teatrin e Los ka disa vjet, por që po krijon një eksperiencë shumë pozitive dhe në një farë mënyrë një lloj refreshi edhe të vetes. Po ashtu edhe me kompozitorin Artur Dhama për formulimin muzikor, me cilin kemi një jetë të tërë që punojmë së bashku. Të gjitha këto dhanë një shfaqje ansambël. Darka e të Marve është vendosur në skenë së fundi nga trupa e teatrit të Vlorës dhe mesazhi që përcjell është rikthimi i njeriu te personaliteti i tij në përballje me kostumin e pushtetit. Një festival i jashtëzakonshëm i organizuar nga Bashkia e Gjirokastrës me në krye Kudreta Likaj, i cili ka mbledhur gjithë trupat me shfaqjet më të mira që janë bërë këtë vit. Edhe sigurisht është një festival jo vetëm për të garuar, po edhe për të folur, për të ndarë mendime me njëri tjetrin sa i përket trupave. Dhe nuk ka vend më të mirë, vend më të bukur sa mund ta bësh në Gjirokastër afër malit me ajër të pastër. Dhe sonte ishte shfaqja e Vlorës, e trupit Vlorës. Unë kisha rolin e një taksapagusi i cili aty ku se priste mendje grua e tij kishte vajtur tek armiku i tij kryesor që e zhvat në taksat. Dhe aty lidhet e gjitha ngjarja që asnjëherë mos i bëj keq tjetrit, se nuk i dihet asnjëherë se ku fle lepuri. Mbrëmjen e sotme, e cila përkon me natën e 5 të festivalit, do të interpretojnë aktorët e teatrit Shëtitës Çajupi, të cilët do të përfaqësohen me shfaqjen Kurikën Macia, përshtatur për skenë nga regjizori Kiço Londo.